Çdo propozim i kujdo antarit Partisë Socialiste është i vlefshëm për diskutim, shqyrtim dhe vendim në salën e kongresit të partisë. Ministri s'ka punë fare me statutin e partisë. Ai aty prek thelbin e një aleance që nuk e din shumica shqiptarëve, që është aleanca Nana Ruçi. Blushi ka një pikë shumë të rëndësishme, aty ku thotë sekretari i përgjithshëm të zgjidhet nga kandidati që fiton pakicën. Kjo është një shprehje e demokracisë partisë, një gjë që do jetë shumë në favor të unitetit partisë të ndodhë, por që sigurisht Blushi duke mos qenë gjithmonë i drejtë për drejtë, por duke pas mesazhe edhe të nënkuptuara, do të tregojë që ne japim mendimet, po ato nuk kanë për të realizuar. Dhe unë kam bindjen që në qoftë se ajo aleancë që unë përmenda do të vazhdojë të funksionojë siç funksionon sot, asnjë nga pikat që ngre Blushi nuk ka për të realizuar. Se zoti Nano e drejton partinë vetëm me hape, kurse drejtuesi kryesor i partisë është zoti Ruçi, dhe influenca e tij në Partinë Socialiste është e padiskutueshme. Edhe në qoftë se nuk do të ishte kjo aleancë, zoti Nano do kishte sot 20% partisë. Nuk bëj asnjë koment për asnjë pjesëtar të familjes time politike në ekranet televizive. Kushdo të ballafaqohet me socialistin Ruçi apo me institucionin e sekretarit përgjithshëm Ruçi, në institucionet politike të partisë, të ballafaqohet me atë.